Përshëndetje të gjithë juve që po na shikoni. Po takohemi sërish në këtë emision të titulluar I dërguari dhe komunikimi. Në javë pas jave po mundohemi të sjellim tek ju tema të ndryshme. Javën e kaluar ne biseduam me Hoxhën se a thret Kurani në dialog. Dhe sot ne do të mundohemi të zbulojmë natyrën e dialogut në Kur'an. Për këtë dhe më shumë të tjera ne do të bisedojmë me Hoxhën tonë të nderuar si zakonisht Hoxhën Enes Goga. Hoxhë mirëseardhët. Mirësi u gjetë, faleminderit. Hoxhë, fillimisht cilat janë llojet apo mënyrat të cilat përdoren të dialogut në Kur'an? Bismillah rrahman rrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavate dhe selame më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Me lejoni në fillim të këtij emisioni juve dhe shiqësit tuaj ti përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ndihmën e Allahut po vazhdojmë në këtë cikël të emisioneve I dërguari a.s. dhe komunikimi, si kur edhe ju në fillim të emisionit theksuat, në këtë emision do të bëjmë përpjekje të flasim për natyren e dialogut në Kur'anin famlart. Nga se në emisionet e kaluara në vazhdimësi, mësuam dhe kuptuam se Kur'ani famlart është libri hynori cili kërkan prej neve që ne kemi dhe të kryojmë hapsiren e dur për dialogun, të kultivojmë dialogun dhe diskutimet me zvete, të japim hapsir dhe mundësi tjetërit që të shprehet, që të dëgjojmë mendimet, provat, argumentet, faktet, që tjetëri i posedan dhe i pretendan. Në këtë emision, me lejnë Allahot, do të shpalosim natyren e dialogut në Kur'anin famlart. Kur lexojmë Kur'anin famlart, kuptojmë se natyra e dialogut në Kur'anin famlart vije në shumë forma, në lloje të ndryshme, po dietarët islam janë kufizuar duke I veçuar tri forma apo tri lloje të dialogut në Kur'anin famlart. Forma apo lloji I parë, dialogu I cili ka të bëjë me një tregim apo një rrëfim të caktuar. Dhe duke lexuar Kur'anin ne mësojmë se nuk janë të pakta tregimet dhe rrëfimet kuranore që Kur'ani famlart na I rrëfen ato tregime. Forma e dytë e dialogut apo lloji I dytë I dialogut është dialogu dhe diskutimet të cilat kanë të bëjnë me shembuj me ilustrime të caktuara. Po ashtu edhe ky lloj I dialogut është prezant mjaft shumë në kapitullat e Kur'anit famlart. Allahu fuqiplot na sjell shembuj dhe ilustrime të shumta dhe të ndryshme dhe këto shembuj dhe këto ilustrime tash në këtë rast që kanë të bëjnë me dialogun në Kur'an ofrohen vetëm si ilustrime që ne ti kemi edhe shëmbëlltyr, edhe mostër, edhe të përfitojmë nga këto shembuj. Po du vetëm të aludoj kalimthi që shëqusit tanë të akend qartë se për cilët shembuj e kemi fjallën. Për shembul, një shembul I til I dialogët në Kur'an është edhe shembuli I ati pronarit të dy kopshteve, ky shembull është I regjistruar në kapitullin Kef, ku Allahu te bareka ve teala na flet për pronarin e dy kopshteve dhe mikun e tij besimtar. Ndërsa lloji I tretë apo forma e tretë e dialogut në Kur'anin famlart është forma e cila ka të bëjë me dialogun ku Allahu te bareka ve teala flet për
dialogun në një sure të veçantë të Kur'anit, dhe tani këtu nuk kemi të bëjmë më as me ndonjë rrëfim apo tregim të caktuar, e as nuk kemi të bëjmë me ndonjë shembull të caktuar, por në këtë kapitull Allahu Dhul Jelal dialogon me grupet e caktuara të njerëzve, qofshin ata mosbesimtarët, qofshin besimtarët, qofshin ithtarët e librit, qofshin hipokritet, qofshin arabët beduin e kështu me radhë. Do të thotë, jo detyrimisht kemi të bëjmë me ndonjë tregim të caktuar, apo me ndonjë shembull të caktuar, po një kapitull e veçantë brenda saj përmban diskutime dhe dialogje të caktuara me grupe të caktuara. Do thotë Armand, këto janë ato tri format e dialogut në Kur'an që dietarët islam i kanë veçuar si forma të veçanta të dialogut në Kur'anin famlart. Cila është natyra e dialogut në Kur'an apo si shfaqet ai apo si mund të arrijmë ne ta kuptojmë natyrën e Kur'anit përderisa ne lexojmë Kur'anin? Bukur, kjo është pyetje në fakt që ka të bëjë drejt për drejt me thelbin e emisionit ton, është më rëndësi që ne, kur e lexojmë Kur'anin famlart, të provojmë me kuptu natyren e dialogut, tani se teme jonë është dialogu, tema boshte, para prakisht, kur flasim për natyren e dialogut në Kur'an, duhet të kemi parasysh se, kur jemi të Kur'ani, ne nuk kemi të bëjmë me një skenar që dikush tjetër më herët e ka përgatitur, e pastaj aty kemi aktor të caktuar që janë protagonist të asaj ngjarje, të atij rrëfimi, të asaj historie, dhe dikush u ka përgatitur dhe ata janë pjesë asaj historie. Tek natyra e dialogut në Kur'an kemi diçka tjetër. Domethënë, ne kur e lexojmë Kur'anin e kuptojmë se ngjarjet e caktuara të cilat i lexojmë në Kur'an, ne duke e lexuar Kur'anin atë ngjarje e përjetojmë drejt për drejt. Von ti duke lexuar Kur'anin, ngjarja e cila për ngjarjen të cilën flitet në Kur'anin famlar, ne e përjetojmë drejt për drejt. E më lejoni të marr një shembull konkret për me e shpërfaq hala më shumë këtë natyrë të dialogut në Kur'an. Për shembull, kur e lexojmë kapitullin Yusuf, surja e cila flet për Yusufin alayhiselam, jetën e tij, udhëtimin e tij të dhëmbshëm, peripetit në të cilat ai ka jetuar. Për shembull, kuptojmë se aty kemi të bëjmë edhe me Yusufin alayhiselam si një protagonist kryesor në këtë sure, po edhe me ata të cilët ishin pjesë e ngjarjeve dhe ndodhive të caktuara, qofshin familjarët e Jusufit, vëllezërit e Jusufit, qoftë ajo gruaja e atij ministrit që në fakt është një është fatkeqësi për Jusufin alayhiselam. Prandaj më lejoni të marr shembullin konkret, për shembull ajetin 23 në surën Yusuf. Yusufi alayhiselam duke dialogu, duke diskutuar me gruan e ministrit, mes tjera thot: Ma'ala Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Por me hynë tem, kur gruaja e ministrit provon me josh Yusufin alayhiselam. Po. Provon t'i afrohet atij, duke e provoku, duke e josh diçka që nuk i takon të asaj dhe nuk i takon në Yusufit këtë raportet e tila, sa jo ishte grua e huaj për Yusufin alayhiselam, dhe kur provon ajo me josh dhe edhe më shumë fillon me i bo presion Yusufit alayhiselam, në një moment, shoqani tani qysh përjetohet ky dialog fuqishëm, Yusufi i thot: Allahu më ruajt mu, Allahu mos e lasht me ndodhë një gjithë të tilë. Thot, a nuk e din ti se burit, zotriu im, është ai njeri i cili është për kujdes dhe më ka afru mu më mbështetje dhe është më ka respektu të i mase, si ka mundësi me ndodhë një gjithë të tilë? Pastaj, në vazhdim, vazhdojnë diskutimet dhe dialogu mes Yusufit dhe kësaj gruaje, e cilë është e gruaja e ministrit, një gru autoritative, dhe gruaja e një njeriu shumë autoritativ dhe shumë të rëndësishëm
në shtetin apo në pushtetin asaj bote, atëherë Jusufi a.s. për shembull e kemi rastin kur ajo provon me mbyll dhunshëm në dhomën e saj Jusufin a.s. Dhe aty tani edhe dëgjohen zërat duke diskutu Jusufi dhe duke e kundështu këtë grua, dhe pikërisht momenti vjen kur edhe burri i kësaj gruaje kupton se nuk kupton se është duke ndodhur diçka jo e mirë mes gruas së tij dhe Jusufit. Do të thotë, krejt këto diskutime, krejt ky dialog, ne kur e lexojmë, ne sikur e dëgjojmë zërin e Jusufit, i dëgjojmë reagimet e tij, e dëgjojmë reagimin e gruas së ministrit, e dëgjojmë reagimin dhe komentin e burrit të saj. Pastaj aty del në skenë edhe një aktor tjetër, ai shoqëruesi i burrit të kësaj gruaje, i cili kishte rastisë dhe i cili për një moment duke analizuar situatën se Jusufi alayhis salam kur e kundështon këtë grua dhe del fuqishëm prej asaj dhome, ajo provon me ndal. Dhe sikur na tregon Kurani në këtë tregim, ajo e kap këmishën e Jusufit prej mbrapa dhe çkyhet këmisha. Dhe kur del Jusufi alayhis salam dhe e sheh burri i saj, tani në këto momente shumë delikate, kjo gru provon me e lujtë rolin e një gruaje viktim. Po. Dhe fillon dhe e ofron, e drejton gishtin duke akuzu Jusufin. Dhe në ato momente është një situatë shumë e pakëndshme. Dhe kur qetësohen pak gjakrat, dhe kur fillojnë me analizu, shiqeni tash mundohemi ne të jemi pjesë e këtij diskutimi dhe këtij dialogu, dhe si po e përjetojmë ne, se kjo është ajo poenta që ne po mundohemi me shpërfaq natyrën e këtij dialogut. Kur qetësohen gjakrat, Jusufin e dërgojnë në burg. Po. Fillon me analizu burri i kësaj gruaje, ministri asaj kohe, dhe shoqëruesi i tij, fillojnë me analizu situatën. Dhe për një moment i thot ky shoqëruesi i burrit të saj, sikur të ishte Jusufi shërptorit fajtori, atëherë roba e tij, këmisha e tij kishte më gris përpara. Po ky pikërisht pse nuk ishte fajtor dhe ka provu me ik kësaj situatë të pakëndshme, roba është gris mbrapa, që del se viktimë është Jusufi a.s. Mirë po, përshkak se a ishte pushteti, përshkak se a ishte njëri me autoritet, dhe si do të ulej autoriteti i ti dhe i gruas ti, po të dilë të e vërteta në shesh, ani pse kjo e vërtet, del mas shumë viteve në shesh. Po. Në thot, nga kjo shambull, shohim që kur lexojmë këtë dialog dhe këto diskutime, e përjetojmë fuqishëm dhe përjetojmë shumë të gjallë, domethënë këtë diskutim dhe këtë dialog. Prandaj, për me përmbyll këtë çështje, ajo çfarë dua të them si konkluz në raport me natyrën e dialogut në Kur'an është se ne kur lexojmë diskutimet dhe dialogjet e tilla, ato i përjetojmë sikur ato të ndodhin në praninë tonë, sikur ato të ndodhin në prezencën tonë, domethënë as janë të fuqishme dhe as janë të gjalla, dhe i përjetojmë diskutimet dhe dialogun i cili është prezent në Kur'anin famlart. Po, hoxha, mund të cekni ju disa shembuj do thotë nga tematika dhe diskutimet në Kur'an që kanë të bëjnë me dialogun konkretisht? Po, do thotë, në Kur'anin famlart kemi me qindra e qindra shembuj dhe tematikat të ndryshme të cilat shpërfaqin dhe shpalosin natyren e dialogut në Kur'anin famlart. Ne e kemi të njohur nga ato njohurit e përgjithshme se Kur'anin famlart është një libër tematik me një lloj-llojshmëri të temave dhe problematikave të cilat diskutohen, dhe një herët është një libër universal. Dua të përmendi si shembull konkret dialogun dhe diskutimin i cili ndodh mes engjujve dhe krijuesit fuqiplot në raport me fillimin e krijimit të njeriu të parë, Ademit alayhiselam. Është interesante ky dialog dhe ky diskutim i cili ndodh mes engjujve, melekëve
dhe Allahu të baraka wa ta'ala. Kur engjujt kuptojnë dhe mësojnë se Allahu po dën me e kriju krijesën e quajtur njeri, në këtë rast Ademin a.s. Dhe kur engjujt kuptojnë edhe tiparet të cilat e karakterizojnë dhe e veqojnë sojin njerëzor, krijesën njeri Ademin a.s. Atëherë, me laqet, thot engjujt fillojnë me diskutu dhe me bë dialog me Allahun të barë këvatala, madje edhe duke i bë disa pyetje, jo kundërshtime, po duke bë disa pyetje dhe duke kërku, si me thënë, sqarime. Tash ne Armen, nëse e kemi parasysh ky diskutim mes kuj po ndodh? Po ndodh mes engjujve dhe Allahut kryusit fuqiplot. Në fakt, engjujt nuk e kanë atë pozicion dhe nuk e kanë atë mundësi të kundërshtimit apo të ndryshimit me ndryshu diçka që ka të bëj me krijesën e njëri. Mirë po, këtu tani është ajo poenta që ne duhet të përfitojmë. Shiqoni Allahu subhanahu wa ta'ala si krijues fuqiplot, si ju ka dhonë mundësinë dhe ju ka japë hapsiren engjujve që edhe ata të shprehen, edhe ata të diskutojnë, edhe ata të bëhen pjesë e kësaj bisede. Allahu subhanahu wa ta'ala me autoritetin dhe pushtetin e tij kishte mjaftu me thonë se kjo është çështje e prerë dhe askush nuk engjujt Allahu i ka kriju prej natyrës të atill që ato jo në krijesa që asnjëra nuk kundërshtojnë. Dhe çdo herë me përpikrin dhe përkushtimin më të madh i kryen urdhat e Allahut, ashtu sikur Allahu i porosit. Mirë po, ky diskutim dhe ky dialog ne duhet të reflektojmë, do të thotë, duhet të na shërbejnë neve, kur na parafërsisht pothuaj se në parim të gjithë jemi të barabartë, ne krijesat mes vetë njerëzit, dhe sa është e pa drejtë dhe sa është jo korrekte ne me ngulfat dialogun, ose mos mi jep mundësi dhe hapsir tjetrit me diskutu për gjërat e tjera. Prandaj, Allahu të baraka wa ta'ala, Allahu i madhërishëm në përmjet këti dialogu dëshiran të na mëson se dialogu dhe diskutimi është një mjet, është një mekanizëm praktik i cili duhet të përdoret dhe ne duhet të përdorim si një mekanizëm të till që t'i thrasim të tjerët në rrugën e Allahut të barëku atala drejt udhëzimit. Kemi edhe shembuj të tjerë, dua ta aludoj edhe në disa shembuj të tjerë të natyrës së këtij dialogu në Kur'an. Për shembull e kemi dialogun dhe diskutimin mes iblisit të mallkuar dhe Allahut fuqiplot. Subhanallahu, dhe kjo është shumë interesante. Qoftë në raport me krijimin e Ademit alayhissalam, do të thotë pasi u kriju Ademi alayhissalam, kur Allahu kërkon prej engjëve dhe iblisit që ti bien në sejdë, ti për ulën në shaj respekti, jo shaj adhurimi, por shaj respekti. Ademit alayhissalam, edhe këtu ka një diskutim mes iblisit dhe Allahut të barëku ata. Pastaj është ajo vazhdimësia e këtij dialogut kur iblisi kur kundërshton me i ra sejdë Ademit, me u përul shaj respekti, pastaj kërkon nga Allahu një afat. Dhe ky afat kërkon afat që Allahu të afatizojë atë deri në fundin e kësaj bote. Pastaj iblisi fillon më u kërcnu, thot unë do të provoj me i deviju dhe me i lajthit robrit e tu. Do të thot shëqani krejt këto diskutime dhe ky lloj i dialogut. Pastaj kemi në Kur'an një tjetër lloj të dialogut, e kemi fjalën për dialogun dhe diskutimet e profetëve, pejgamberëve të Allahut, qofshin me pasusit e tyre, qofshin me popullin e tyre, apo popojt e tyre, qofshin me kundërshtarët e tyre, qofshin me sundimtarët e kohës e tyre, si kur fjala vjen e kemi dialogun mes Ibrahimit dhe mbretit të kohës e ti në Mrudit, e kemi dialogun mes Musait a.s. dhe mbretit të ti Faraon kohës e ti, e kështu më radhë, dhe më thonë, kemi shumë dialogu, pastaj kemi edhe dialogun, më kujtu tani, dialogu mes Sulejmanit a.s.
dhe mbretresha Belkis. Dhe kjo është interesant, është dialog interesant, është dialog i gjatë. Pjesë e këtij dialogu të bëhet edhe një krijesë, një shpend, pupza, e kështu me radhë. Do të thotë, kjo është ajo natyra e dialogut në Kur'an dhe kisha dëshirë që ti cekim disa shembuj që ky lloj i dialogut të jetë sa më i kapshëm dhe sa më i qartë për ne. Mirë, po, ne inshallah do të vazhdojmë bisedën tonë në pjesën e dytë të misionit. Të nderuar të shikues, ju vazhdoni të qëndroni me ne. Takohemi pas pak. Të ndërruar të lishikuas, po takohemi sërish këtu në studio me hoxhën tonë Enes Goga. Hoxh, ne në bazë të mësimeve fetare e kemi kuptuar se ajetet kuranore, respektivisht surët kuranore, ndahen në ato Medinase dhe Mekase. Përsa i përket dialogut, a ndahet dialogu në periudhën Mekase dhe Medinase, edhe nëse po, cilat këshin mund me qenë dialogu në periudhën Mekase, për shambull? Bukur e keni thonë, ashtu është, dhe në thotë nga njohuritja islamit që i kemi, e dim se fillimi i zbritjes së Kur'anit dhe kjo periudhë gjatë, e cila është një periudhë 23 vjeçare, karakterizohet me atë periudhën e zbritjes së Kur'anit, respektivisht kapitullave dhe sureve të Kur'anit në periudhën e sa pejgamberi kishte qëndruar në Mekë, dhe kjo është një periudhë 13 vjeçare si profet, po flasim, nga se pejgamberi sa ishte edhe i lindur dhe i rritur në Mekë. Dhe pastaj e kemi atë pjesën tjetër të kohës kur i dërguari i Allahut paqja dhe shpëtimi i Zotit qofshin mbi të, u shpërngul prej Mekës në Medinë. Dhe kemi tani atë periudhën e cila quhet apo njihet sikurse periudha apo epoka e Medinës, që është periudhë 10 vjeçare. Prandaj edhe kapitullat e Kur'anit, surat e Kur'anit janë numri i atyre sureve dhe ajeteve që kanë zbritur në epokën sa pejgamberi qëndronte në Mekë, si dhe pjesa tjetër e atyre kapitullave dhe surave të Kur'anit që kanë zbritur në Medinë. Po dyshim se edhe ajo pjesë e atyre surave që kanë zbritur në Mekë i kanë karakteristikat dhe specifikat e veta me të cilat karakterizohet ajo periudhë kohore, ato problematika, ato nevoja, ato tematika të cilat janë diskutuar prej Kur'anit respektivisht prej të dërguarit dhe popullit e tij. Pastaj e kemi edhe këtë periudhën e Medinës. E njëjta gjë është edhe me dialogun në Kur'an. Do të thotë dialogu në Kur'anin famullart në periudhën e Mekës është i veçantë dhe dallon prej dialogut kuranor në epokën apo në periudhën e Medinës. Duke u nisur nga ky parim se Allahu i madhreshëm dëgjon dhe din qëfar ata kundërshtart, ata mos besimtart, flasin dhe thonë për Kur'anin, për Islamin, për të dërguarin tonë sallallahu aleyhi sallam, komentet atyre, andaj, Allahu të barëku atala, nga ky fakt, ka zbrit edhe ajetet të cilat janë në lidhje me pyetjet atyre, me dilemat atyre, me kundërshtimet atyre, me paknasit atyre, me qëllim që ato ajete dhe ato sure tjenë përgjigje përball këtyre kundërshtive dhe në fakt këto përgjigje kanë qenë edhe një lloj i dialogut dhe i diskutimit që ka ndodhur mes të dërguarit ton sallallahu alejhi wasallam dhe atyre. Në periudhën e Mekës kemi edhe një metodë tjetër të dialogut. Kemi të bëjmë me metodën e dialogut indirekt. Domethënë jo të drejtë për drejtë, këtu kemi të bëjmë me ato dilemat dhe kundërshtit e atyre kundërshtarve, në këtë rast që ishin banorët e Mekës, që ofshin korejshitet apo të tjeret, që në fakt ata e kundërshtonin apo ngritnin një dilem dhe Allahu të barë ka otala mënyrë indirekte, zbrit të sure apo ajetet e caktuara që ato shërbenin edhe si përgjigje ndaj atyre kundërshtimeve dhe ndaj atyre dilemave. Në thotë, në esencë, çështja esenciale e cila është diskutuar me të gjithë këta kundërshtarë në të gjitha periudhat kohore, Mekë dhe Medinë, po edhe nëse kthehemi edhe tek
dialogu dhe diskutimet edhe të profetëve më herët, edhe nëse dëshirojmë të kthehemi më herët, e shohim se çështja kryesore e cila diskutohet është çështja e cila ka të bëjë me besimin e drejtë në besimin e drejtë në krijuesin fuqiplot, në Allahun fuqiplot dhe adhurimin e drejtë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është domethënë një përshkrim i përgjithshëm i cili ka të bëjë me dialogun në periudhën mekase, do thotë çka e karakterizon këtë dialog në këtë periudhë. Po. Mira, do të mund na jepni ca shembuj sa i përket për kësaj që e pasqyrojmë më së miri këtë periudhë, do thotë. Sigurisht tani ne po shohemi po him në brendinë e këtij dialogu, kur jemi tek epoka mekase, tek epoka e Mekës, dhe kemi të bëjmë me Davidin dhe dialogun drejt për drejt. Atëherë Kurani i famullar është përplot me shembuj të tillë që ilustron mënyrën më shembullore këtë periudhë duke i veçuar edhe specifikat e kësaj periudhe. Dietarët islam numrojnë afër më shumë se 100 ajete në Kur'anin famullar ku dialogu është i qartë apo të themi është i drejtë për drejtë mes të dërguarit ton Muhamedit alayhis salam dhe i dhujtarëve. Do thotë është një dialog i qartë, është dialog i drejtë për drejtë. Është interesante theksojmë një fakt kur jemi tek dialogu drejt për drejt dialogu me i dhujtarët, është se fakti që dua ta përmendi se ata i dhujtarët, kundështarët, gjithëherë kanë ardhur me dilema të reja. Po. Gjithëherë kanë ardhur me një farë lloj kundërshtimi të ri. Sikur thuhet në popull, gjithëherë kanë nxirr, kanë gjetë kajde. Gjithëherë. Po. Është interesant, Allahu te bareku ve teala i ka sfidu dhe për këtë mentalitet shiqoni si është përgjigjja Allahu kësaj mendësie. Thot Allahu fuqiplot në surën Furqan ajetin 33, "Wala yatunaka bimathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsila." Sa herë ata do të provojnë më ardhë me një shembull, tri, me një dilemë tre, me një kundërshtim tri. Ne do të vim me përgjigje të fuqishme të vërteta dhe me shembuj edhe më të fuqishëm se ata. Po. Do të thotë në rregull, sikur Allahu Dhul Jilal ju ka thënë atëre, ju vazhdoni me kundërshtime me dilema. Mirë, po çfarë do lloj dileme që ju do të sillni, ne do të kemi përgjigje edhe më të fuqishme. Po dhe shembujt kundërshtues, karshia të në shembujve që ju po provoni me ngritje si dilema, do të jenë edhe më të fuqishëm. Dhe kështu ka ndodhur subhanallahu. Prandaj kur jemi tek kjo çështje, duhet përmend edhe një statistik e cila ka të bëjë me këtë lloj të dialogut. Jemi duke folur për llojin e dialogut të drejtë për drejtë të të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam me i dhujtarët. Dhe tham jam, dhe tham dietarët kanë numëruar më shumë se 100 ajete të këtilla, të këtij lloji që janë ajete ku shohim dialogun dhe diskutimin e qartë dhe të drejtë për drejtë të dërguarit me i dhujtarët. Për shembull, tani po të kjo statistik po marrë, po flasim me shembuj konkret. Për shembull, e kemi kaptinën En'am. Nga se koha jonë është e limituar, ne nuk mund të ndalemi të marrim këta shembuj gjërësisht. E kemi kaptinën En'am, e cila ka zbrit në Mekë, dhe të mbrenda kësaj kaptime, kemi 16 shembuj të këti loji të dialogut. Në të të vetëm mbrenda kaptinës En'am, i kemi 16 shembuj të këti lojit të dialogut të drejt për drejt, ku i dërguari diskuton me i dhujtarët, për dilemat që ata pretendojnë me kundërshtu thirjen e të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam. Shembuj të ngjashëm, kemi jo vetëm në surën En'am, për shembull e kemi surën Yunus, e kemi surën Nahl, kemi surën Isra, Kef, Furkan, e shumë shembuj të tjerë, ku hasim në këtë lloj të dialogut të drejt për drejt të dërguarit ton sallallahu alajhi wasallam me i dhujtarët, e që i tërë qëllimi i dërguarit ton sallallahu alajhi wasallam ishte që nëpërmjet këtyre diskutimeve ata të bindën, ti për ulën dhe të besojnë drejt krijuesin fuqiplot. Po, cilat janë tematikat që janë zhvilluar më shumë apo dialoguar në këtë periudhë? Kurani, sikur e tham, është një libër me një lloj-lloj shmëri
të gjërë të tematikave. Andaj, Kurani na ofron edhe tematikat dhe çështjet për cilat janë dialoguar dhe janë diskutuar në Kur'an në këtë periudh, në periudhën e Mekës. Do thot, dialogu dhe diskutimet në periudhën e Mekës ishin këto tematikat. Polemikat rreth njëshmërisë së krijuesit. Do thot, esenca dhe poenta kryesore e thirrjes së pejgamberit sa ishte që ata të binden në njëshmërinë e krijuesit. Se Allahu është krijuesi i kosmosit i gjithësis, është furnizusi absolut, çdo gjë varet nga Allahu fuqiplot, adhurimi dhe robëria me merit i takon vetëm Allahut një, duke mos i shoqëru asgjë gjatë adhurimit Allahut, apo duke mos e lutur dikën tjetër, pos Allahut, apo zbashku me Allahun të baraka wa taala. Çështja e cila ka të bëj me këtë vërtet të madhe, se adhurimi me merit i takon vetëm Allahut një. Një çështje tjetër, një tematikë tjetër është polemikat rreth profecisë. Edhe këtu kishin dilema. Pse ti duhet të jesh i zgjedhur i Zotit? Po. Pse ti duhet të jesh pejgamberi? Pastaj kanë kërku shenja dhe prova se a thua ti je profeti i vërtet. Domthon tematika e dytë është polemika, të cilat kishin të bëjnë me profecinë e pejgamberit. Një çështje tjetër, një tematikë tjetër është dyshimet dhe dilemat të cilat kanë të bëjnë me zbritjen e Kuranit. Po. A thua vallë Kurani është prej Allahut? Pastaj kjo formë e zbritjes së Kuranit, a është forma e duhur, nga sa ata kërkonin të zbret ndonjëherë, një prej dilemave të tyre ishte pse nuk po zbret një libër i tërë? Po. Ose kishin një dilemë rreth Kuranit, thonin ti ke shku dhe ke mësu prej një njeriu i cili ka qenë romak, po, i cili ishte me profesion farkator, po, dhe ti ke mësu këto fjalët e tua që po na thuti që janë prej Kuranit, ti në fakt nuk janë fjalët e tua, po ti ke shku dhe i ke mësu prej ati. Pastaj Allahu Xhelal demanton këtë, thot, a keni haru se ai njeri nuk është arab? Ndërsa gjuha e Kur'anit që pejgamberi po i thret është gjuhë e pastër dhe gjuhë e kulluar arabe. Dhe ju si arabe dini këtë fakt. Po pse po tregoni kryeneq dhe po e mohoni? Një tematik tjetër që është diskutuar në këtë periudhë janë sfidat, kërkesat për mrekullitë të jashtëzakonshme që i kërkonin prej pejgamberit me sfidu. Kërkonin mrekullitë të jashtëzakonshme prej të dërguarit ton. Sikur fjala vjen thonin, pse nuk na zbret prej qellit një njeri tjetër, jo ti, apo le të jetë një engjull dhe ne ta shohim dhe ai të vjet me Kur'an. Do thotë, kjo ka qenë një pjesë e polemikave. Pastaj një tematikë tjetër është polemika të cilat kanë të bëjnë me gjërat e lejuara dhe të ndaluara. Do thotë kur ka ardhur një pjesë e ajeteve të cilat flasin për ato gjëra të cilat janë të lejuara në fe dhe të ndaluara, edhe këtu ka pas diskutime dhe debat. Pastaj, një tematik tjetër që diskutohet në këtë periudhë janë polemikat të cilat kanë të bëjnë me botën e fshet dhe me botën e gajbit, e në veçanti me ringjalljen. Po. Dhe në thot, edhe ringjallja ka qenë një tematik e nxet, po, që ata janë mundu me dilemat dhe dyshimet e tyre me kundërshtu qashtin e ringjalljes. Dhe pikërisht Kurani ka diskutu edhe për këtë çështje duke ofru fakte dhe argumente, prova bindëse dhe logjike se edhe ringjallja do të ndodhë. To janë disa prej tematikave që mund t'i veçojmë dhe tematika me cilat karakterizohet, të më thonë, kjo periudha me kase. Mirë, përsa i përket periudhës tjetër, do të thotë periudhës asaj medinase, si mund t'a përkufizojmë dialogun në Kuran, do të thotë gjatë kësaj periudhe? Sikur e thamë, dialogun në periudhën Mekase është edhe kjo pjesa tjetër, kjo periudha 10 vjeçare e zbritjes së ajeteve dhe sureve të mbetura të Kuranit famlar, që njihet si koha kur kanë zbritur në periudhën Medinase. Ndoshta kishim shumë të më përkufizuar këtë periudhë dhe dialogun, ne po flasim për dialogun në këtë periudhë. Pas momentit të shpërnguljes së profetit alayhissalam nga Mekka në Medinë, dialogu e pëson një ndryshim. Dhe më thonë, polemikat mes muslimanëve dhe idhujtarëve vazhdojnë, po,
Do më thonë, ajo pjesë e atyre polemikave që ishin me ikë, prapë vazhdanë, po si veçori e dialogut në Medin është për pos idhujtarve si muhus dhe kundështar, tash kësaj listet kundështarve i shtonë edhe disa kundështarët atjerë në Medin. I shtonë edhe tri grupe. E, grupi i parë janë idhëtarët e librit. Po. Do më thonë, qifutët dhe të krishterët, po. Kishte në Medin. Qifut edhe të krishterë, krishterët ishin më pak, krishterët ishin në pjesët për rrëth Medines, nërsa brenda në Medine, edhe për rrëth Medines pashtu, kishtë të qifut. Pastaj, një grup tjetër që i shtohët kësaj listet kundërshtarve, janë nomadet arab, të cilët e kundërshtonin të dërguarin tonë sallallare, se më mentaliteti tyre ishte pak një mentalitet më i vrashtë. Dhe grupi i tretë që i shtohet kësaj liste të kundërshtarëve të dërguarit sallallahu alajhi wasallam janë hipokritët, janë munafikët. Që i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam në epokën e Medinës diskuton dhe dialogon edhe me ta. Madje kemi edhe një sure të Kur'anit e cila bart emrin surja e hipokritëve, e cila kishte zbritur në Medinë. Po, është përfunda, do të mund na ceknit se cila ishte tematika, do të thotë, e kësaj periudhe, si që cekëm edhe të kajo me kasa. Do mund, tematikat e dialogut në periudhen e Medines janë këto. Dialogu i brendshëm me vetë muslimanët. Po. Do mund, dialogu dhe diskutimet e brendshme me vetë muslimanët dhe me pasusit e ti. Pastaj, vazhdimi i dialogu dhe i diskutimeve me idhujtarët, me mushrikët. Një tematik tjetër është dialogu me qifutët. Një tjetër tematikë është dialogu me të krishterët, do të thonë me idhëtarët e librit. Po. Pastaj dialogu me hipokritët, sikur e përmende, munafiket. Dhe dialogu me nomadet arab me beduinët. Periudha Medinës veçohet edhe me një sfidë tjetër, dhe kjo sfidë është mjaft e veçantë, përpas sferës së dialogut dhe diskutimeve në Medinë shtohet edhe një veçori tjetër. Është sfida e luftës. I dërguar unë sallallahu alaihi sallam për kundër dëshirës e ti, ka qeni detyruar që ta zgjidh si alternativ të domës dëshme edhe luftën. Po këtë alternativ i dërguar unë alaihi sallam e ka zgjidh vetëm si metod apo si mekanizem, nëse mujtë shprejmë kështu, që me mbrojt vetën, me mbrojt besimtarët e ti dhe me mbrojt thirjen e ti. Po. Nga se nuk kryohej mundësia. Nuk kishte hapësirë që i dërguari i lirë t'i thirë njerëzit dhe ata me bindje dhe vullnetin e tyre të lirë, pastaj nëse binden ta përqafojnë Islamin. Po dhe kjo mundësi nuk jepte. As këtë mundësi nuk ja ofronin të dërguarit sallallahu alajhi wasallam. Në Mekë më vetëm e dëbuan, domethënë arriti kulminacioni i dhunës kur i dëbuan edhe të dërguarin edhe besimtarët. Po edhe në Medinë nuk e lënin të qetë. Që ajtë të zhvilloj aktivitetin e ti. Pra ndaj, ato tematikat të cilat i përmendëm, që e karakterizojnë dhe e bëjnë të veçantë periudhën e dialogut në Medine, po për pas gjitha këtyre, është edhe e veçantë dhe specifike edhe lufta që vije për kundrë dëshires pejgamberit e samë dhe i dërguari e ka pranu këtë alternativ si domos dëshmëri që të mbroj vetën, besimtartë, dhe të mbroj në fakt edhe misionin e ti që ai të mundet të zhvillon misionin e ti. Mirë pra, ne ju falenderojmë për kohën të vaj dhe kontributin. Zotë ju shpërblefte dhe ju falenderit. Të nërgjot e lishikuës kështu ardhëm dalë nga dalë dhe dhe të fundi këti misioni. Ne shpresojmë të akojmë edhe e rafë tjera. Salamu alaikum. Mm-hmm.